rregull. Pse mos hysh, se do të njëjë pse hyne. Po, gjysma njerëzve këtu njihen këtë vit, domethënë gjithë kanë. Por, ngella pak kështu dhe kur i thoshën që po ti pse rri, jo për ty nuk më tha shumë shpjegime, iku pastaj. Mbylli derën. Nuk duhet të thush ashtu, atë llafin e ç'është kjo punë. Kur kanë qenë disa raste më saktë, me Magjin, kur i ka thënë disa fjalë që mua s'm kanë pëlqyer ose dhe me banorët e tjerë që unë kam thënë prit kujdes këtu ose mos fol kështu sa. Selin apo po, Selin. Kam thënë mendimin tim. Mirë nga mjesi ndarkë. Nga mjesi ndarkë atë e frynë mirë. Pa i e ka fut në atë vorbullat. Edhe ajo nuk do të dalje sepse i pëlqen kështu. Do që të vazhdoj kjo loja, prandaj unë them që është falso, sepse thjesht do të shtoj loja, kaq nuk intereson. Thjesht këtë duash ti. Loja, okej, do lojën shumë bukur edhe unë du lojën edhe si që ti më thua mua, këta X e di vetën, se të të mos ndërhy, okej dhe unë të kthej njëjtën monedë, se vjen keq njerëz dhe kur unë ja kthej njëjtën mënyrë, s'po marrë vesh. Sepse ti po ngrihesh, ato po bien. Po pra. Kjo është e gjitha, tu du të dalun, prandaj s'më duan dhe afër Kristit se kënë halë se sa mos ngreja i mua, edhe njerëzit e tjerë të flasin për mua dhe ato avash të se edhe Lornën që patën një trekëndësh, u hoqë. Që trekëndshëm? Gjoja që e fut mes atyre. Po pra, që ishin... Pa Gjoja bëheshe xheloze, e pra, këto gjërët, hajtë mo nese. Gjas me ishe dhe Lorna në mes, pastaj u boni Ato xheloz. po Krist. Po mirë më të boj, po të pak të në... A ditë halal i qofë me kur gjenë këto lolët me. Po pra, shumë mirë. A ditë halal i qofë me gjenë këto lolët. Edhe të pak të në bën një lojt pasër, jo si këto që me pisliqe, me muhabete... Po mirë, Mateo, tani në i gjo dhe bëjmë një se s'dërrim vetëm... Brynin e Gerti dhe hiperbolizoj, se kur i tha Gerti do i typi si për asaj. Jo, mirë ja bone, aty se Gerti edhe mu, edhe asnjoni s'reagoj nga çunat mrom që tha, ta tregoj unë sa burr jam. Hiperbolizim. Turpi Zotit, edhe asnjoni, as miri. Se reagoj Kristi aty. Nuk ishte, se ja tregova. Ajo aty, kur po zjesha me Gerti.